Jemi të liçani sfarkas në sfark të goshit. A qitu nishin për ndohër kanë hangër, dirë, tirti, kur ka halë momenti që ka shpëthuj uj. Edhe qarkullon kjo dikun, dikun qarkullon se kjo e sen, e ne zishtë se ka dalën dikun e beqame të tukës. Edhe ta që kur ka shpëthuj uj, kur kanë shku këta të shpu, ka shpëthuj një farë lëj shpele ujt e vogël. Dikun i ka pas 600 për ndohër. 600 për ndohër, visë qitu e në konë 100 me maqina me kreqa, në konë 100 për ndohër e në këtu. Vinë lahën gjithë vjenë e lungë për 4 mosi. Filimat e gryka, visë 1080 metra, kësa dhe të në vjetë ju në gjitë, dhe në momentin e fundë kërë kanë shumë fund gushtisën e ma, nuk kemë pakur gjama terë, krejtë verëla. Për shëndetje mi së mi dhe shikus të shqiptarë që krejtë nga Onarlinde. Jemi të Leçani Sferkës në Sferk të Goshit. Këtu që shidim si pas gojdonave, këtu ka qenë një minjirë ma herët. Sot jemi ordhë me vizitu Leçanin e Sferkës, po ashtët, sot me neve është edhe Avdyl Goshi, i cili komuna të regu paka shumë rreth Leçanit, i cili është aj që e mon mend, edhe që baba i ti ka punu në këtë minjirë ku ka qenë ma herët, kur s'ka qenë Leçani. Kështu që për ma shumë detoje, rini me neve. Vas Avdyl si? Mirë vas. Veshnit, si gjo liri, për më shala. Ty e pjok. Mesa e di Vas Avdyl, ti Avdyl Goshi? Po, Avdyl Goshi. Vas Avdyl, a mund të shumë atë regu, ti bëse që dhe mas mi të historinë e Leçanit Sferkës? Tu prej që jam më thmi, tu që ka përnu që të ofër 100 pëntur, ka në hongër buk. Në qitë grupë, qitë minirë. Bashka dhe nalë të zalli, këtu fabrika a shtetit, që ka marru Sloveni, ta shti nuk e përdur kërkush. A qitu nishin pëndorë kanë hangër, dirë, tirti, kur ka halë momenti që ka shpërthy uj. Ka shpërthy uj, dhe më dhe? Ka shpërthy uj, edhe jenë largu pëndorët, mas një dite 2-3 i kanë bulu që të maqina, kanë prunë 2 matora me rrëtë, në të krahën anena kanë dirë në ujnë, okay. Edhe kanë zesha, kanë mujtë, aty këtu në jonë pas me diçka që apet i kanë bulu uj edhe, ta në mune ka kanë bërdorë, ta, prej para luftës sonsh që ky liçan shtovish ty rrit vjen. Vi shkon tu rrit. Vesh ty rrit që puna që akon në pjesë ku sos pak se nuk ka rashi ja diçë duhet. Edhe çarkullon ky dikun, dikun çarkullon se ky sen ne zi do se ka dalën dikun me çamë tokës. Ka çamë tokës. Jan kon punëtor tu punu. Po tu punu ku ka shpërthyuj po. Domethën uji ka zon maqinat, kamionet. I ka zon maqinat që janë gotu shpuen, ty e lir. Edhe ta që kur ka shpërthy uj, kur kanë shku këta të shpu, ka shpërthy një farë lëj shpele ujt e vogël, dykon që shtu një farë, edhe ka dalu, edhe thani me në herritja, kam që kua tjeti ku qëtu i në sten, që rë kua ty të bari, okay. Në stëpës nalë tjeqë aty, e këna shti i cevë si krudel, pinoj, shkojnë pinoj, tanat, oj, shumë i po që amon kjo për pije, nuk është. Për mu pinu kosh dhe më? Njëherë për herë ju, ama për me desht shtetëm investu këtu për vata, për tuka, për bujqësi, kohoj bëllë. Kohoj bëllë. Po. Tu ka qenë minirë për porën? Minirë, po për tërët kanë po, të kanë grapu, e kanë zeshë që të gurën e kosh, që të thashon e kanë që për Romani, në vagana poshtë e kanë që, kanë ngarkuen, ka jesë për Romani, Romani atë në ka të rëspërtuar për firma Beograde, ku të dijone, në Visata, po. Shurë që, këtu a morë minira, atje a prodhu. Atë në Beogradu? Po, veç buksidi, që thashon buksidi Valjak, dikun i ka pas 600 pëndur. 600 pëndur, visë që tu e në konë 100 me maqina me kreqa, në konë 100 pëndur e në këtu. A ka hala për momentin maqina për fundi që i ka zonojt? Komënsi me pas dë vogla, shakan me shason i kanë zirë zhytësat edhe, sa ka 20-30 metra thëllësi, i kanë zirë, po ta maqina sa dhe nej, dës kanë hyjë, dë vynë. I kanë zonë, ka që i kanë mirë, po jo, po do jenë funksionali, po i kanë latje poshtë, a i bazat jenë Valjak poshtë. Okej, po më të regon, diçka tjetë, s'ka thuhet për liçenin në... A përdoqët i thojnë edhe liçen i fatë nëse nuk ka bëj? Si pas dhe nëmëve? Më në thojnë gojnë dhonat e njezë, nuk i kom dëgjua, më që tu mytje nuk ka të smive, dishka vrami apo në gjitje smuja apo dishka që është uj i pa poster, nuk është, është total uj i poster i burimit që bëran. Në fëmë të vinë e lohen? Vinë lohen gjithë vjenë e lungë për 4 mosi. Për 4 mosi vinë. Okay. Vinë turist për Prishtine, vizitohen, për Prizreni kanë orë pa një avë ditë e dy, me matura, me sanë kanë vizitu, kanë bo manovra. Vinë lohen? Po, që shë. Bile,
A ka qenë ma i zhytë që zhytë deri poshtë? Deri në 20-30 metrë e fundit po. Aty unë është në ngushticë e vogël, s'kam pa kohë gjatë. S'kam pa, e sa është i ka jonë parafërsisht atë? Aty vishë 80 metrë, në kua fillim atë e gryka, vishë 1080 metrë, a kësa dhe të në vjetë të në gjitë, deri në metrë e fundit. 80 metra, diko, apër 80 metra? Unë me kohë dhe ma tepër, po minimumi 80 metra. 80 metra është i thellë. Po. S'ka pos kur lëndime për njerëzve? Jo, absolutisht, që asë të minja, që asë të minja, sa të ruha, 2 veqar, 3 veqar, vinë lanë, eq. Zhytësa që kanë një kanë dollë? Për Prishtinë kanë dollë, kretë jenë dollën, kretë vetëm kanë dollë, kanë këshu për pesh, kanë këshu për shtamacina, për gjithë ka kanë vizitu, kanë hëllumtu. Ata pa thënë që momentin e fundë kërë kanë shumë fundë gushticën e ma, nuk kemë po kërë gjamë të terë, kërë të verë. Kërë të verë? Po. As me drita, as me kërë gjamë, kështë e peshqit ma të po, dhe kemë po. Peshqit maj? Peshqit maj ka, dikon dhejnë, pas më të kilo, vaki pesh ka. Këtu? Po. Qështë kanë më të morë peshqit këtu? Peshqit këna gjumë në katonartë, vogël aty këtu, që këna morë me konta dhe bastë shota, vezë, ka më që kanë punë këtu. Kapën vesh që janë ndrin, bistrica, i bin, edhe nështu shumë i se më këtë tash. Pas të dhe nga të kërkojnë pole sa morëm kuhën, fandirë. Fandirë shumë e videje, fandirë. Zotit Rujt e Musulat. Fandirë. Fandirë shumë videje. Jemi të Leçani Sferkës në Sferkë të Goshit. A që të nishim pëndorë kanë hangër, dirë këtë kërë ka halë momenti që ka shpëthy uj. Edhe qarkullon kjo dikun qarkullon se kjo e sen, e ne zishtë dalë se ka dalën dikun e beqa me tukës. Edhe ta që kërë ka shpëthy uj, kërë kanë shku këta të shpu, ka shpëthy një farë lëj shpele ujt e vogël. Dikun i ka pas 600 pëndorë. 600 pëndorë, vishë që tu e në konë 100 me maqina me kreqa në konë, 100 pëndorë e në konë këtu. Vinë lahën gjithë vjenë e lungë për ka mosi. Filimat e gryka, vishë 1080 metra, a kësa dhe të në vjetë të në gjitë, dhe në momentin e fundë kërë kanë shumë fundë gushticën e ma, nuk kemë po kërë gjamë të terë, kërë të verë. Për shëndetje mi së mi dhe shikus të shqiptarë që krejnë nga Onar Linde. Jemi të Leçani Sferkës në Sferkë të Goshit. Këtu që shidim si pas gojdonave, këtu ka qenë një minjirë më herët. Sot jemi ordhë me vizitu Leçanin e Sferkës, po ashtët, sot me neve është edhe Avdyl Goshi, i cili komuna të regu paka shumë rreth Leçanit, i cili është ai që e mon mend, edhe që baba i ti ka punu në këtë minjirë ku ka qenë më herët, kur s'ka qenë Leçani. Kështu që për ma shumë detoje, rini me neve. Pas Avdyl si? Mirë pas. Veshnit, si gjallë i ripë, mashallah.